Horoskopi ditor, data 1 shkurt 2024, parashikimi yjeve. Dashi, një argument mbi një taks ose fatur të shërbimeve do të zvaritet më shumë se sa pritej. Pregatituni të dorëzoni disa herë formularët për parat një zyrtar, i cili në fakt mund të jetë jo përgjegjës për këto para. Nga krahu tjetër do t'jeni vigjilent për lëvizjet tuaja, të cilat janë ndonjëherë të nxituara. Demi, mos e neglizhoni kur një të dashur, ju keni qenë të preokupuar për të patur një projekt privat. Nga krahu tjetër kjo gjë ju ka bërë që të largoheni nga një marrëdhënie intime. Nëse nuk kthehesh, mund të humbësh shokun tënd më të mirë. Riorganizoni orarin tuaj për të përshtatur nevojat e partnerit. Binjakët, pritshmëria e të tjerëve ka të bëjë me punën tuaj, e cila shkakton pa kënaqësitë për të madhe. Nuk ka rëndësi se sa të zgjuar dhe kreativ që jeni. Ekzistojnë disa përgjegjësi themelore të cilat duhet i kryeni pavarësisht nga pozicioni juaj. Nga krahu tjetër, bashkimi me dikë që është shumë i arsimuar dhe i kulturuar mund të japi avantazhe profesionale. Gaforia. Një partner romantik mund të mbajë vendin që i takon. Ju nuk duhet që të ndjeni presion në blerjen e dhuratave tuaja të shtrenjta apo dhe të bëni sakrifica financiare. Ju po punoni shumë për të fituar paratë tuaja dhe kështu që duhet i shpenzoni ato në çdo mënyrë që ju dëshironi. Kjo nuk do të thotë që të jeni kursimtar, por nga krahu tjetër të kuptoni vlerën tuaj profesionale. Vjoj me shenjën e Luanit. Shpenzimet e rënda shtëpiake kërkojnë që të bëni disa ndryshime. Vënja e vetes në një buxhet të shtrënguar këshillohet fuqishëm. Kjo mund të përfshi anulimin e abonimeve të shtrenjta, zvogëlimin e paketës tuaj televizive apo dhe telefonisë celulare. Shikoni në faturat tuaja dhe pyesni veten se çfarë ju duhet vërtet. Pa humbur kohë me shenjën tjetër zodiakale. Virgjëresha. Nëse po udhëtoni, kontrolloni hapësirën tuaj të shtëpisë 2 ditë para se të niseni. Mos harroni të paketoni gjithçka e cila do ju nevojitet, duke përfshirë dhe karikuesin e telefonit. Kontrolloni banjën dhe tualetin dhe shikoni nën shtrat për sendet të cilat mund të kenë rënë. Duhet i kurseni vetes kohë dhe para për çdo zhgënjim. Peshorja, kur i bëni vlerësimet, duhet të ndërtoni një buxhet për shpenzimet e emergjencës. Kur nuk e dini se cilat probleme do të lindin derisa të filloni punën me një projekt të caktuar. Ka një shans shumë të mirë që të jeni në gjendje dhe të bëni një punë të mirë për pak kohë e cila mund të parashikohet. Nëse është kështu, klienti do të kënaqet dhe do t'ju rekomandojë disa punë të tjera. Akrepi. Kujdesuni të arrini vetë kënaqësinë dhe kjo nuk është koha më e mirë për t'i bërë shefin vetes. Kujdes me porositë online, duhet të mbani mirë ato që keni. Në krahu tjetër, nëse keni shumë rroba dhe asgjë nuk është për t'u veshur, ndajini dhe rregullojini në përdollapin tuaj. Kjo në fakt do të jetë një ditë për të sistemuar shumë gjëra të cilat ndoshta shfaqen si të pavlefshme. Duhet t'i dhuroni ato dhe të jenë në situata më të këndshme. Shigjetari, neglizhimi i përgjegjësive do të krijojë disa armiq të fshehur. Mos prisni që kolegët të heshtin. Nga krahu tjetër, nëse ata janë të detyruar të kryejnë punë të cilat janë me të drejta tuaja, atëherë mund të hakmerren. Është shumë më mirë që të bësh atë që pritet prej jush dhe në këtë mënyrë marrëdhëniet tuaja të punës do të jenë larg dramave të caktuara. Kur të keni nevojë për ndihmë, do të merrni kohën e duhur. Britsjapi, nëse keni borxhe parash një shoku ose miku tuaj familjar, pagueni sa më shpejt që të jetë mundur. Është shumë e rëndësishme të përmbushësh borxhet ndaj të tjerëve se sa korporatave. Paguani bilancin minimal të kartës së kreditit derisa të shtyheni pjesën më të madhe të ardhurave tuaja nga një mik. Kjo do të thotë se duhet të ruani marrëdhënien tuaj me një vlerësim të ri. Ujori. Mos ngatroni vlerat tuaja personale me titullin tuaj të punës, edhe nëse jeni në krye të një departamenti të rëndësishëm gjithmonë mund të zvendësoheni. Kompanitë vijnë dhe shkojnë, nga krahu tjetër ju duhet të keni edhe të keni një thelbi i cili në fakt do të jetë mbi situatat familjare dhe duhet të zgjidhni disa situata të parapërcaktuara. Peshqit, si shenja e 12 zodiakale, besimet ekstreme do të kufizojnë mundësitë për avancim. Mos kërkoni të bashkëpunoni me njerëz që ndajnë me të njëri tjetrin të njëtrat të vlera morale të cilat kanë të bëjnë me bashkëpunimet, duke parë parasysh dhe kreativitetin që ju keni në botën tuaj profesionale. Një aleancë e tillë do të jetë pa aq produktive sa do të minimizojë dallimet filozofike që ju keni. Ka dhe një shans që të bëheni një person shumë i mëshirshëm për shkak të kësaj sjellje.